Ajo që ngelet si pyetje është si fitohet një vete e këtil nëse një e til mund të fitohet. Për mes emocionesh të këtila u shëqërua paraqitja e deputetes së BDI-së Ermira Mehmeti në konferencën rajonale të grave parlamentare e cila u mbajt në kuvendin e Shqipërisë. Në fjalimin e saj para deputeteve, Mehmeti foli për traumat që i ka shkaktuar skandali i publikuar vetëm pak kohë më parë. Si pasaj, kritikat që ajo i ka bërë qeverisjes jo demokratike i ka paguar shtrenjtë. Aja vlen që një femër të përballet me akuzat të tilla dhe të vazhdoj të rri në politik. Mehmeti pranoj se këtë pyetje ja bën vetes prej momentit kur e vendosën në karike në të akuzuarës. Nuk mund të them akoma të ndëruarat të pranishme nëse vërtet ja vlen që unë të vazhdoj apo cila do femër të vazhdoj betejën politike. Sepse mendoj se akoma jam duke vuajtur traumën nga një goditje jo e vogël. Ajo tha se telefonata e cila pretendohej të përmbante bisedën intime me saj dhe ish-zëvendës kryeministrit për implementimin e marrëveshjes së Ohrit Musa Xhaferi, është e montuar dhe e turpshme. Mes tjerash, deputetja Mehmeti përmendi prokurorin publike speciale si shpresë për vendosjen e ligjit dhe të rendit. Në fakt kanë dalur tre zonja të fuqishme të cilat nuk janë duke bërë një betejë për përfaqësimin e gruas në jetën publike, por janë duke bërë një betejë për të rikthyer sundimin e ligjit. Megjithatë, Ermira Mehmeti ka pranuar para pak javësh në një emision televiziv të Tiranës se në regjistrimin e audios dëgjohej edhe një pjesë e zërit të saj. Deputetet e pranishme në konferencën rajonale të grave parlamentare që u mbajt sot në kuvendin e Shqipërisë folën për forcimin e rolit të gruas në jetën politike, sociale dhe ekonomike. Dhe besoj që të gjithë do gjejnë forca që të mos